Një sasi eksplozivi shpërthyer mëngjesin e kësaj të premte dhe vendosur në mjetin e Artyom Bylykut. Ngjarja ndodhi rreth orës 7:45 minuta, ndërsa mjeti tip Benz i klasit të fundit i blinduar dhe me targa gjermane ishte parkuar për një pallati në rrugën Ramazan Bogdani në zonën e njohur si frigoriferi. Lënda plasëse ishte vendosur në pjesën e parme të mjetit dhe menjëherë sapo Byliku ka hapur derën e makinës ka ndodhur edhe shpërthimi. Fatmirësisht, si pasojë shpërthimit nuk pati të lënduar në njerëz, por vetëm dëme materiale, e ndërsa ngjarja krijoi panik për të gjithë banorët. Pas ngjarjes, Artyom Byliku u mor në pyetje nga policia, ndërsa ka deklaruar se mjeti shpërtheu sapo ai ka hapur derën e makinës. Policia ka sekuestruar pamjet e kamerave të sigurisë në zonë për të identifikuar autorët. Aktualisht policia po jeton këtë ngjarje në të paktën tre pista: ajo e konkurrencës, hakmarrjes për shkak të konflikteve të vjetra, si dhe për shkak të ndonjë konflikti të mundshëm pronësie. Artyom Byliku, i cili rezulton të jetë me dokumente gjermane, është tregtar makinash. Mësohet se pak muaj më parë ai sulli në vendin tonë disa automjete nga Gjermania të tipit të fundit, çka ka ngritur edhe dyshimet e policisë se tritolvonia në mjetin e tij të ketë qenë për shkak të konkurrencës. Ndërkaq, burime pranë grupit hetimor sqaruan se vitin më parë Byliku është detyruar për një vrasje të ndodhur në vitin 92, por asnjëherë nuk është arrestuar pasi nuk ka patur prova që ta implikonin këtë ngjarje. Artyom Byliku është kunati i Domart Konjarit, një emër ky jo pak i njohur për autoritetet shqiptare dhe ato të huaja. Konjari vjen të jetë në kërkim ndërkombëtar i dyshuar për disa vepra të rënda penale si pjesë një grupi të strukturuar kriminal, e ndërsa së fundmi u dyshua dhe porositës i vrasjes së Devi Kaspit, ngjarje kjo për të cilin ekzekutor është prangosur shtetasi grek, Eftimios.